Për shëndetje ekspertët e mi të matematikës ku do që jene. Si ju kam sot? Mirë se vene dhe mirë se po takohemi sërish me mua mësue së nari edh bajrami. Sot së bashku do të mbaj një orë mësimore nga lënda matematikës, ku bashkë do të mësojmë për nëmë nga bashkësit që i kemi. A jeni gati për aventurën tonë? Pra ndaj, si shdo ullumë të ose si mirë, duhet të keni pra në vetës librin e matematikës dhe të hapni në faqen 14. Kështu pra, e janë i vazhdojnë. Shikani ka kam sil me vete sot, është joni dhe ljumi, pra tani ju i njihni. Pikrisht pra janë mi shtanë që ishin me ne në aventurën e kaluar. Këta të dy janë në gjungëll. Mirë po, naftojnë që sot të tregujmë të gjithë mi që kanë takuar në aventurën do të më pashme. A i një gati të gjejmë bashkë? E janë i pra. Këtu kemi Gjirafën meri, po pas taj kë ka takuar. Kan takuar luanin, lepurushin veshgjat, po tjetër, kemi dhe majmunin timi. Kështu pra kemi edhe tigrin. Po qëfar mendoni, kan takuar dikët tjetër gjatë të tjetër? Sigurisht pra, sa ishin në uj me barkën e tyre, kan takuar edhe balenën peshka qeni, një cili një mik shumë i mirë, me gjithë në fillim duke të jegër, apo jashpër. Po ashtu, mështë të harrojmë këshillat e breshkës 300 vjeqare. E kështu dhe, o po këta po rozë. Pra, kemi harruar ndo një, qëfar me ndoni? Po nuk mund të kaloj një detë pa ta kuar Edhe në ishte aty pranë, të në rëfej rrugën deri të këmishtanë. Kështu pra, ne kemi kryuar me miqë tanë që kemi takuar një bashkësi. Të gjithë miqë tanë që kemi takuar gjatë uftimit janë qenje të gjalla. Mirë po joni dhe lumi i ka ndarë në dy bashkësimë të vogla. Qëfar unë mërmëndja? Cila është arsyja që gjirafa dhe leprushi veshgjat gjendën së bashku? Ndërsa, elementet e tjera pra kafshët e tjera, si që është qeni dhe balena, po ashtu këta po dhe në një pjesë tjetër. Pikërisht, pra, këto jetoj në tokë. Pra tani do të shojmë, kjo është një bashkësi, bashkësia A, tani më ju i njëni. Në të do vendosim edhe tigrin, po pas taj kush vjetë tjetër? A mund të vendosim breshkën të qenit e gjalla në ujë? Po, pra, po Luanin, sigurisht gjendi vendin e ti. Tani kemi kë? Po pra majmunit imi, veç është bashkuar me tufen e ti. E në fund kemi peshku nemo. emo. Pra këtu kemi qenit e gjalla, pjesa kryesore tyre, pra jetojnë, ku jetojnë këto kafsh? Po i shini? Po kafshët e tjera? Qenit e gjalla, pra, Përveç tyre kemi edhe të tjera, mjërë po ne kemi zgjedhur vetëm këto, kemi mësuar në grupin e qenit të gjalla hynë dhe bimet, pastaj njerëzit e shumë të tjera. Pra si që po e shenis e cilja nga këto, bashkësi ka dhe emrën e saj, i cili shkruhet me shkojnë të madhe, bashkësin A, B, C, D dhe E të gjitha bashkësit e tjera hy në bashkësin A, sepse të gjitha janë qenjë të gjalla. Pra në këtë ras, ne kemi kryuar në në bashkësi. Të vazhdojmë tutje? Zakonisht, në në bashkësia e bashkësi së dhenë, formohet nga elementet e të njëtës bashkësi, pra ka një veti të përbashkët. Pra shenë e bimet, janë të gjitha ka një veti sepse janë bim. Njerëzit po ashtu. Kafshët që kemi mbledhur janë ka një vetit e përbashkët. Dhe kafshët që kemi takuar në ocean janë, po ashtu me vetit e përbashkët. Nëse B, shiko një bashkësin B. A është në në bashkësi e bashkësis A? Po pra, atëherë ne shkruajmë B në në bashkësi A. Pa kjo që po shojim këtu, është simboli në në bashkësis. Po për bashkësin C, qëfar mund themi? A është në në bashkësi A? pikrisht pra. atëherë të herë ne lezojmë, C është në në bashkësi e bashkësis A, e njëj të avlen edhe për bashkësit e tjera, po dëja edhe bashkësia D në këtë ras është në në bashkësi e bashkësis A. Kështu pra vazhdojmë edhe me bashkësin E. E keni të qartë? E janë të vazhdojmë të utje, joni dhe lumi po në apresin. Këtu kemi një dëtyr që ju e keni në faqin 14, detyra e parë, është dhe në bashkësia A me diagramin e venit si në figurë. Pra shini bashkësin A, cilat janë elementet e saj? Janë numra. Po qëfar kemi kriuar këtu? është një në në bashkësi S. Qëfar u amërmëndja? Cila është vetia e përbashkët e këtyre numrave? A zbulojmë bashk. Nga elementet, ne kemi vequar vetëm ata numrat të cilët pjestohen me numrin 3. Dhe në momentin ku flasim, duhet të kemi parasysh tabelen me e shumëzimit me numrin 3 pra. Shihni ku e keni në anën të uajtë e ekranit? Duhet të gjenjë vetëm numrat që pjestohen me 3. Pra kemi numrin 3, 8 mbëdhjet, 21, 42, 36 dhe 66. Të mos i nga trojmë, ne duhet të i rëndisim numrat nga më i vogli të këmë i madhi, në mënyrë që ta kemë të letë logaritjen. Pra 3, 8 mbëdhjet, 21, 36, 42 dhe 66. 21, 36, 42 dhe 66. A kemi elementet të tjera në nëmbashkësis? Jo, pra, atëherë, këtë bashkësisë, ne e quajmë si thamë, në në bashkësi të kujt, të bashkësis A. Shruajmë dhe njëherë elementet, si që kemi gjetër më parë, dhe misionin në për këtë dëtyr veç se kam baruar. Tani, në fletore tuaja, vizaton një diagram drenit. Pra një vi. Kjo është një bashkësi. Në të, unë kam vendosur një lule, pastaj një lule tjetër, lule djeli, tigrin, tiga, dhe peshku nemo. A kemi elementet të tjera? është dhe një lule tjetër, e preferuar a ime. Më thoni, nga kjo bashkësi që sheni, a mund të kryojmë do një në mbashkësi? Po, pra, po, pse pikërisht atë? Kjo është bashkësia A, Cila mund tjetë në mbashësia tjetër e saj? Hmm, e janë i ti numrojnë bash njëherë elementet. Aja, pas këto elemente, lullën me njërë pëmbe, ros, pas ta lullë e djelen, lullën tjetër, peshku në dhe tigrin tiga. Kjo pra është në në bashkësia, ja pra e gjetët. Cila është arsua, pse kemi vendosur këto elemente në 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 bashkësini? Janë Qfar janë? Të gjitha janë bimë. Pa të shohim. Këtë në nëmbashtësi e shkruajmë kështu. Së e barabart me hapim klapën gjarpërore, vendosim lullet me radhë, a kemi elementet tjera, nuk kemi atëherën mbyllim klapën gjarpërore. Pra arsyja është të gjitha elementet e bashkësisë janë bimë. Në këtë rast, sëja, Pra bashkësia së qenë ka nënbashkësi e bashkësis A. Kështu është radha juajt në ndimoni. Këtu kemi një bashkësi tjetër. Qëfar përndodhë po këtu? Shkronja B, qëfar nga të regon ajo? Kemi një nënbashkësi B? Po, pra, cilat janë elementet e saj? 195, numri, pastaj? 268, 379 dhe 942. Po më thoni, cila është arsyja që këta numra janë darë nga numrat e tjerë? Qëfar i bënë të ndryshëm? Mm, dikush thotë se janë numrat? Jo, janë numrat tek. Po që më thoni për këtë numrin dy këtu dhe numrin tëtë? Të? Kjo nuk që ndronë. Pa më thoni një arsyje tjetër? Po, pra, të gjitha elementet e nënbashkisë B janë numra 3-shifror. Shikoni, për dalim nga elementet e tjera, që janë numra 2-shifror. Pra, vëreni dalimin? Kjo është arsyja, Ndërsa detyrat e tjera vazhdoni ti punoni me kujdes. Erdi koha e detyrave dhe për ju, ju që të punoni 5 bashkësi të ndryshme dhe të krijoni nënbashkësi me elementet e tjera pra të gjeni elementet që kanë vetit e përbashta. Mosu bëni dembel, vetëm në këtë mënyr mund të ndëshmoni se jeni ekspertë të matematikës si që unë pres nga ju. E deri në takimin ton të radhës, unë ju përshëndez dhe uroj gjithë mirat. Miru Miru po pafshim!